drejtësisë kosovare, do të bëjmë tani një lidhje të drejtë për drejtë me ish sekretarin e përgjithshëm në dikasterin e drejtësisë këtu në Kosovë, tash avokat Ardian Bajraktarin. Sot i Bajraktari, shumë faleminderit për kohën, mirë se erdhët në Infomagazin. Faleminderit profesorin, përshëndetje edhe gjithë shikuesve të televizionit Klan. Të faleminderit. Zoti Bajraktari, në këndvështrimin tuaj, si e pat juve arrestimin dhe ndalimin për 2 sytetor të Milan Radojčićit? Çka qëndron prapa krejt kësaj sipas jush? Prapa kësaj, natyrisht që qëndron presioni që një rritje nga ana mekanizmave ndërkombëtare, sikurse edhe e kam le të themi parashikuar para pak ditësh në një prononcim se rezultati presionit gjithnjë në rritje nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, natyrisht që Serbia dhe Vučić le të themi për ta larë veten, për të thënë se po bëjmë diçka, thonë ka qenë të presim ndonjë veprim në lidhje me këtë situatë, në lidhje me këtë person. Mirë po nuk është që pres ndonjë epilog real sa i përket kësaj çështje në autoritetet serbe, sepse siç dihet tashmë është e konfirmuar se prapa këtij sulmi qëndron Beogradi zyrtar, qëndron Vučići, andaj natyrisht që kjo ekskluzivisht është rezultat i presionit ndërkombëtar, mirë po kam përshtypjen që mund të bëhet sa për ta blerë po dhe rrjedhimisht sa për të thënë që po bëjmë diçka. Sot i Bajraktari, a ekziston ndonjë mundësi që Radojčić të ekstradohet për në Kosovë për të bërë gjyqi atij për gjithatë vepër penale që kreu pikrisht me datë 24 shtator në Banjsk të Zveçanit ku përpasoi mbeti vrarë dhe rështeri Afrim Bunjaku. Sa është realizueshme, sa është e mundur një gjë e tillë? Do të keni parasysh se ekstradimi është pjesë përpërse e marrëveshjeve ose raporteve ndërshtetëtore sa i përket çështjes së fuqisë së bashkëpunimit juridik ndërkombëtar dhe duke qenë se është ill atë kupton se në radhë parë duhet të ketë vullnet nga shtetet respektiv ta bërë një gjë të tillë. Dhe kur kjetë parasysh fakti që tashmë e dihet, jo vetëm në këtë rast, mirë po edhe në rast të tjera dihet, tashmë vullnet i fqiu tonë veriu. Çto fakti, këto që prapa një sulmi, tashmë është shumë e qartë që centrojnë autoritetet serbe, të Beogradit, unë jam shumë pesimist që kjo mund të bëhet, mirë po natyrisht që është një gjë e mundur. Gjithnjë duke shpresuar në presionin e vazhdueshëm dhe konstant të faktorit ndërkombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, nëse të njëjtit, si rezultat i presionit të tyre, mund ta bëjnë një gjë të tillë. Të kundërtën, unë jam pesimist që mund të ketë ndonjë proces të drejtë, të paanshëm në kuadrin e autoriteteve serbe. Në këtë drejtim, zoti Bajraktari, lutem, a mundem një pyetje tek autoritetet serbe? I njëjti për momentin është ndaluar për 2 sytetor. Çka mund të ndodhë tutje? Mund të kërkohet paraburgim për të njëjtin afat prej 30 ditësh apo cilat mund të jenë procedurat që do të ndjekin tash tutje autoritetet serbe Karshi Milan Radojčićit? Si rregull, do të thonë kjo është ndalim që mund të bëhet nga ana e prokurorit të shtetit. Brenda së cilës periudhë, natyrisht që i njëjti duhet të paraqesë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit si masë për sigurimin e prezencës së të pandehurit në procedurë. Do të thonë këto janë rregulla procedurale sipas standardeve dhe parametrave ndërkombëtar, të cilat jo vetëm Serbia mirë po janë gjithandej. Këto janë procedura, nuk di nëse të njëjtat do të bëhen, natyrisht mbi bazën e asaj që kemi parë, edhe mund të bëhen së paku në këtë fazë të procedurës për faktin se siç e thash, është ekskluzivisht si rezultat i presionit ndërkombëtar. Dhe Vučići ka përshtypjen që këto po i bën sa për ta larë veten, sa për të justifikuar se po ndërmerr ndonjë veprim për mu konstatuar vërteta, gjë e cila natyrisht që unë jam pesimist që mund të bëhet prej autoriteteve serbe. Erithekstaj, autoritetet tona duhet të punojnë, duhet të kryjnë punën e tyre me përkushtim ashtu si kurse edhe po bëjnë. Prokuroria speciale gjithnjë duke punuar në mënyrë intenzive për të siguruar provat, cila tashmë një pjesë bukur e madhe vetëm i ka në posedim, për ta bindur gjykatën siç ndodhi në rastin kur u caktua masa e paraburgimit për disa prej të pandehurve. Njëkohësisht duhet punohet edhe në drejtim të rritjes së presionit ndërkombëtar, në drejtim të sigurimit të mundësisë që përmes një mekanizmi të pavarur të hetohet roli dhe përgjegjësia direkte e Serbisë sa i përket këtij sulmi. Vetëm kështu do të arrihet të bindën e gjithë bota e një pjesë e cilës tashmë vetëm është bindur për rolin dhe përgjegjësinë që kanë autoritetet serbe në drejtim të organizimit, financimit dhe orkestrimit të këtij sulmi terrorist, natyrisht përveç se terrorist edhe me përmasa
të cënimit të randit kushtetues dhe sigurisë së përgjithshme të Republikës së Kosovës. E qartë, zoti Bajraktari. Shumë të falenderit për inkuadrimin e drejtë për drejtë këtu në Infomagazin dhe sqarimet që dhatë për ne dhe për shikuesit tanë. Faleminderit shumë. Nëse. Në ndërkohë, para e dikasterit e drejtësisë Albulena Agjiu, e cila tregoi për një kërkesë speciale